8 vite pas ndarjes nga jeta të bashkëshortit Skënder Sallakut, Vitoria i bashkohet dashurisë së madhe të jetës së saj në të përtejmen botë, largohet në heshtje e me dinjitet në moshën 80 vjeçare, artistja e merituar, e mjeshtria e madhe e ish cirkut të Tiranës. E bija Denisa shkruan se iku në paqe, e lëpas një thesar me dashuri në familje e një trashëgimi të pasur artistike. Modeste zemërmadhe, me kulturë dhe një edukatë mbreslënëse, ka qenë themeli fuqishëm i familjes son, duke na drejtuar, mbështetur e gjithmonë e buzëqeshur, nëna jone dashur, çdo hap apo arritje të jetës së saj e ka arritur me vullnet dhe këmbgulje, të shoqëruar jo vetëm me një forcë të jashtëzakonshme të brendshme, por edhe me një qetësi hyjnore që e karakterizonte. Të njëjtën gjë ajo bëri me betejën e saj të fundit, të cilën fatkeqësisht nuk e fitoi. Ndërsa Ministrja e Kulturës Elva Margariti në këtë periudhë sprovuese për cirkun shqiptar kujton kontributin 35 vjeçar të artistes si një nga themeluesit e tij. Akrobatja Vitore e Sallaku ka lënë pas kaq shumë kujtime të bukura dhe u ka falur kaq shumë gëzime njerëzve, saqë largimi do të jetë vetëm fizik. Ajo ishte dhe do të mbetet një shkollë për brezat e rinj. Një histori sfiduese jeta e Vitores, me pushkatimin e teatrit në diktaturë, e specializuar në kinë e Bashkim Sovjetik, Sallaku dha shembullin e një akrobateje par excellence, ndërsa la pas edhe disa libra me autorsinë e saj, mes të cilve edhe një monografi dedikuar bashkëshortit Skënderit, me dashurinë të afërmve e mirënjohjen e vendit për të cilin punoi, Vitoria u përsos sot për në banesën e fundit në Tufinë.